Qyre, qyre, qyre. Shejtan. Prizreni këtu sa bukur. Që sa viti je në Amerikë? Një muj. From Struga. Struga. Je lind këtu? Po. Për nga jeti? Qyre dha Shqipja? Sani? Soni? Si pa? Soni. Soni. Wow. 30.000 dibranez. Brother-in-law. Ah, ja ke marrë motrën, ha? Ashtu. Shkatru ka hi deri më thellë ujë atje. Pamje të bukur, magjepse. Brooklyn Bridge. Duke kalu, me kalu, me dal në Brooklyn. Që njerëzia këtu të ecë. Qëshirajo, ania. Te që e ura këne më marrë, qëto? Verrazano Bridge? Të thosh atje? Oj, oj, është. Që? Ka do një. Statue, Stadion Liberty ishte atje. Një kujtim dua të mbaj Zemra në qytet tramvaj. Muzikë me ëndje gjaku të valon. Tre DVDs. Qa DVD me porno këtu, që në këtu? E pa dashuri. 3, 2, 1. Ajde! Stacioni i parë, stopi i parë, Alba European Market dhe Alba Cafe. Me hangër me një burek, pes. Yep. Çfarë do me hangër? Një Burek me që? mish. Një me mish. Nashta dy. Crispy? Crispy. Crispy, da do të me hangër një me mish crispy. Hajde bes, hajde, hajde besnik. Se Staten Island që të këtu. Këtu ma qetë, s'ka pse ndërtesat larta. Alright, let's go inside. Let's go inside. Oh, Boston. Hello. Zotëria po shet ka mish këtu. Edhe çka bëja baklava, sheqerpare, tullumba. Sa bukur. Prej nga jeti? Dibrës madhe. Ah. Puna mbar. Pas ka të vara. Ba, ai vara këto gjëra. Marigona këto të ngu. Ua. Ka do krema, napolitanka, gjëra. Pop cake, se sa s'ku morë, për të me marrë ka një pop cake bes. Aj, puna, puna, puna mbar. E këtë zotërinë kemi nga Dibra. Si kemi ti? Shpati, Shpati, pre... Që sa viti je në Amerikë? Ka një muj? Një muj? Mos rrej, mos gënjej. Një muaj. Ua. Dy muaj. Një, një. Një. Një muaj, po. E jarë vesh për vizita si? Me bo pak lek edhe me shku në Dibër. Me qenë një... Shumë bukur. E ju një pronari? Jo. Unë vetëm e udhëheqi. Udhëheqi. Si kemin? Arti. Arti. E që sa jeni në Amerikë? 6 vjetë e gjysë. 6 vjetë e gjysë. Dibra vogël këtu, a? Dibra e madhe, E ma... Jo, këtu në Amerikë po flam. Këtë bi Dibra vogël këtu. Se e madhe i e di që jeni e madhe, jo po. Shumë bukur, pa... Na më anë kanë një burek. Shohëm ta çka ka këtu. Prizreni këtu sa bukur. Edhe Beratën e pasen këtu. Sa bukur. Këtu kush është shpat? Kush është këtu? Tirana. Tirana, po, tamam, se se vrejta mirë. Foto Dibrës, a ke? Tirana, Berati, Prizreni, Prizreni, Dibra? Dibra është kryesore ku. Wow, excuse me. Pa. Pas ka mush me, shërë. Mata ekzotike. Crispy taze. Burek, Dibra, madhe. Iliridës. Kalon motra teme, gruaja teme, gruaja e pjesë. Më në tregu drejt. A pjakon me burekë që ajo? Shumë i mirë. Hajde për vënë. Pa, ne, krytëm gati? Shumë bukur, shumë crispy. Hangërëm ka një burek të mirë, e gjëra tjera, muhabet, është shumë mirë, shumë mirë, tha Arti i Alba Restoranit kur po vini një grup shoqëri këtu, e të bëjmë ushqimin ndryshme, jo veç burek. Që do ta bëjmë një video tjetër të ardhmen kur mbledhim një grup shok në një, tha bire një 10 veta. As kush do më marrë bashkangjit, lajmërona edhe bojmë një diçka interesante. Rrugës për piknik tash. Tararam. Të ta bllokon rrugën. kështu, kështu. Hajde nuse, hajde. Hajde o qur. O qurana. Ha. Kështu hap, kështu hap. Thërë, thërë. Sa kerës, pas ka parking, kështu, kështu. Po më ndysha kanë marrë. Shumë sa shqiptari u dalë. Kështu, kështu. Shumë pas. Jam i mos Fenomenal. Policia e kanë. No? Parkum kjerem që atje, larg, goxha larg, den një 1 kilometër plus atë farë hymja të parkës është shumë kjerës, ka parking hiq. Qa ti bëjsh? Është plot shqiptar, plot shqipe. Tha në djali në restorant, tha i ki në vetëm Staten Island, i ki 30.000 shqiptar, dibran. 30.000 dibranez. Shqipe! Po që zi para neve, Shqipe. Ah, afromi kuq e zi, plot majica këta, kuq e zi. Angelina's Kitchen by the road. Angelina's Restaurante, Staten Island And New Jersey. And New Jersey. E provojmë ka një copë nëse mundëm. Crispy. Crispy pizza, please. Aman, që ato që është e djegur mua. The burnt one, please. Provojmë pak pizza. Let's go me të mirë, ha? Shimi. Hajde, merri copë, merri copë, merri, kapi, kapi, kapi. S'po foli ma shumë, na ro djathi krejt. E shishme. E shishme. Angelinas, po, Angelinas jemi. Muzik vajtusi. Ushtojmë se shtë marët, shtë në Kosovë së rrim, ku shkojnë të të misin, të shkojnë të rrim, ku shkojnë Kosovaret, pse Kosovë nuk rri? Ah, Rri, theu, theu. A është me pagesë? Pagesë? Me pagesë, sa kushton? Pagesa. 75 dollar? Ua, sa shtrejt një gotë ujë, 75 dollar? Am dëgjo, ua, 75 dollar. Përshëndetje, unë jam nga Staten Island. Në ujin e Staten Island kushton 75 dollar gota. No, this is for an Amazon gift card. It's to enter. No, I'm kidding. Albanians don't believe in winning free stuff, so. No, we don't. Okay, well, I tried. Ah, Besar, do me prit në ren, për shka po pret në ren? Po pres në rend për qebapa. Qebapa. Sa ishim qebapat? Falas. Falas, ha? Që ta po pret, ha? Po t'ja hongre burek? Po qebapa. Sa çfarë qebapa? Ma të nisë në dëshan? Thëllë. Që di? Duhet me prit edhe me këqyrë. Qa po prit, raki në akull? Me akull? Vodka. Vodka. Raki rushi. Raki rushi, Deçani. Në Deçanit të maru me taze. Se isha tu bisedu me këtë strugezin Alban, apo me, po, edhe fluturoj kapuçi atje sheshiri. Alban, from Struga. Struga. Je lind këtu? Po. A, Këtu në Amerikë, New Jersey. Po? Edhe 37 years old. Aha. Jam direktor shkollave në New Jersey. Science, biology, chemistry. Po shkencë, po. Right. Sa bukur, shumë mirë. Jo është mirë kjo çfarë është këtu për zoncët. I love it. Representing the Albanian American Culture Center Struga. Kjo pikniku. Po. Po. Edhe këtu jemi në Staten Island, New York. Vedi e bukur, është një borough New York. Ka shumë shqiptar këtu. I think ma tepër për Dibra këtu edhe Ulqini, I think mostly. That's what I think over there, yep. Oh. What are you smoking? Smoking a cigar. Which one is that? This is a Fuente Gran Reserva. I got this from Nashville, Tennessee. Nashville, Tennessee. How was this there? It's a beautiful state, right? Yeah. E, ka shumë Strugës tu apo shumë Dibër edhe? Unë mendoj, I think ma tepër New Jersey ka, Northern New Jersey ka ma tepër Struga. And there is also Struga in Brooklyn, Staten Island as well. But it's a good mix. Actually, I have some good friends që janë këtu, jetojnë këtu afër. I found a nice parking spot by Holton Avenue. It's my brother-in-law over here, Betim. How you doing, Betim? Hajde, hajde, foto. Famous YouTuber and, Yeah, si e, qa vëre? Mirë, mirë, ja, kënaqëm sot. Si ke emrin? Betim. Betim. Po, ty si e kemi? Ariot. Ariot. Je mirë, Betim. Dhe nga je ti? Nga Strugës. Ah, brother-in-law. brother-in-law. Ah, ja ke marrë motrën, ha? Ashtu. He's a great brother-in-law. Oh, amazing, amazing, shumë bukur. Tipikuja. Po Pristina jam. Pristina? Po, Nice, po, nice. po, shumë bukur. Në New York jeton këtu ose erdhe për parade? Jetoj, e, kam jetu, tash jam në Kosovë edhe pak në përbotë, e kështu. Lëvizi shpesh unë, Nice, me nice. ta shpjegu ma lehtë. Travel quite often. Nice. Find Albanians everywhere. Strugës. You actually right. have pizza at a pizzeria from Struga, right? In New York? Yes, Recently? yeah. The guy in Sammy, I know Sammy. Sammy, yes, Sammy. He's from Struga The Uncle too. Paul's, yes. Yes. He might be here. Is he over here? I don't know. Gotta be here. Come on. You know Sammy? I know don't know, Sammy maybe. too. I probably do. Sundays. Sundays is closed. I think he's over here. Yeah. How long you in New Jersey, New York area? Tri-state. Probably till the end of. Me Shqipen e Strugës tu. Struga City. Respekt, ama dhe Shqipe, prit. There you go. Edhe ti, Shqiponjën? Je, Shqipe! Faleminderit. Ke, erdha në plazhën e Staten Islandit. E me marrë edhe këtë farë kaçketa ime ku më ka ra këtu që. Ku pas ka ra. Rujku. Hera parë që me shkeli plazhët e Staten Island, që që pas ka dhe lifeguard. Që e këta lifeguard? A përshe? Are we allowed to swim? Yeah. For real? Yeah. It's clean water? It's not clean, but you can swim. Ah, okay, thank you. A pa që më tha, tha, munësh me i më la, thash, po s'është e pasër, thash, sa i pasër, po munësh më la. That way is the city? The city, which way is Manhattan? That way? Okay. Okay, so, qyteti i Manhattan është, pas asaj kodër ka të qatë direkcion. Që është farere pa lidhje, uf. S'është keq, po. Kjo uji nuk është i pastër kjo uji. Që njerëz jetojnë rreth rreth. Kur ka qenë, kur ka ndodhur ai Hurricane Sandy, uragani Sandy, në 2012-ën, mos gaboj. Edhe pa ardhur këtu i ka bo vërshimet mëdha, domethënë krejt këtu i ka shkatru, ka hi deri në thellë uji atje, ka shkatruar. Të jenë ndërtu masandej që për me ndodhë diçka të tillë, më konë të gatshëm. Mi tu afru Besa Grill. Grilli. Po, po të mundesh, ja, thank you. Yeah, we used to have a store over there too. A ka ne që babre me se më shku poshtë. Janë gjitha, kam marrë unë, ja. Besa Grill from the Bronx. Qyre, qyre, crispy, great. Dy suxhuka. Damn, dy suxhuka. Ska, tararam, blo. Sony. From Williamsbridge. Zuar, faleminderit. Qyre, vlla, qyre. Where am I gonna sit? O, sa bukur. Puru që kënë. Edhe këta pit këtu. Shive! Jemi me këta djem, nga jeni, nga jeni ju? Prej Krajet. Prej Krajet, Rosebank Garden, a jeni në New Jersey, ku jeni? Oj, qa marrë me? Staten Island, që? 109 Fingerboard Road. Ah, Staten Island, pse ju në dika tjetër? Akoma si Këtu në jetojmë. Se trëndafilat më të bukur janë të Staten Island. Edhe vajzat. Bravo! A, e Staten Island jeti? Që saj ato? A, ki problem? Shembull, evidencja. Evidencja. Ja. Me marrë tre se unë jemi katër. Respekte. Sukses, ha? Faleminderit shumë, zot mirë. Edhe këtë video po e përfundoj me pamje të bukur, magjepse, mahnice të New Yorkut, anej Manhattani, edhe kjo Brooklyn Bridge. S'më duket, nuk për justifikon këtë kamerë sa e bukur është. Ju përshëndes, ku do qeni, UÇK, New York City, ju dua. Tararam!